Diskutojmë për diçka me shumë rëndësi, të gjithë dëshirojmë të dukemi mirë, të ndihemi mirë, të kemi disa kilogram më pak, ose të krijojmë muskuj dhe prandaj për t'i arritur gjitha këto objektiva që mund t'ja vendosim vetës, duhet një balancim shumë i mirë të ushqyerit shëndetshëm dhe aktivitetit fizik. Të dyja ndikojnë shumë mirë në shëndet, po ndikojnë edhe në humbje peshe, por edhe fitimin e muskujve. Secili objektiv ka programin e vet, prandaj në vazhdim do të kuptojmë se çfarë duhet të bëjmë kur dëshirojmë të humbim peshë, çfarë duhet bëjmë kur dëshirojmë të fitojmë më shumë muskuj, ose të bëjmë një trup me më shumë muskuj, sepse dallojnë metodat. Për me diskutu për këtë temë, ka kënaqësinë që me mua në studio është Tajneri Burim Vraniqi. Mirëse Burim. Mirë gjatë. Rrugë gjatë nga Gjakova në kjo arë. Rrugë gjatë, sidomos në qëtë kolona pak më gjata, po jo, kryesisht mirë, pështova mirë, ndështë ka të thejna. Faleminderit shumë që je sot me ne. Faleminderit juve për ftesën. Duhet gjithmonë një balans shumë i mirë, gjithmonë tentohet ai balansi në mes të ushqyerjes shëndetshëm edhe të aktivitetit fizik. Do e nisnim prej humbjes së peshës, se kjo na intereson kryesisht më shumë, sepse edhe kur dëshirojmë të nis fitnessin, fillimisht dëshirojmë ndoshta me humb disa kilogram, pastaj me punu me trupin. Nëse dëshirojmë pra me humb kilogram, cilat është ai balanci që duhet të bëjmë, çfarë duhet të ushqehemi, si duhet të ushqehemi dhe sa herë në javë për shembull duhet të ushtrojmë. Okej, atëherë faleminderit edhe herë për ftesën. Zakonisht njerëz kur dojnë me hongër ma mirë, me lëviz ma shumë, kështu qëllimi gjithmonë është shumicën e rasteve të ashtu bo trend më dok mirë, si start, me hub disa kilogram, më dok ma mirë, kështu, po këtu bon gabime. Do bon gabime se njerëz i qynë shifrat e në peshore, edhe ka uran pesh, du mi hubi 7 kg, edhe ose njek në i dietë ekstreme, ose edhe arrin. Edhe arrin ato, po dallimi është në mes humbjes peshës edhe ulja përqindjes i nyrës. Domethënë qëllimi do të thonë më shumë bëu rikompozimi i trupit, që më ndërtu masë muskulare, sikur që tha ti, edhe me bashkangjit ushqimin e pastër, edhe me hi deficit me kalori që me ranë shifra, po pa e dëmtu veten. Zakonisht humbja peshës ka dhe të lashe. Domethënë dikuj bën shtrëngullim hormonale, po kryesisht rrit stresin, rrit lodhjen, ndihnish më lodhën, ti shkon për mu dok mirë, po mos të nihesh keq. Qëllimi është edhe më një mirë, çrregullohet me tretje kështu. To ushtrimet kisha thënë me një fillestar 3 deri 5 ditë në javë, për shkak që më pak se 3 ditë është e jare, po më shumë. Çka kryesisht për shembull tek ushtrimet ku dëshirojmë më shumë se 5 ditë është mbi ngarkesë. Qëllimi është mos me kalu trupin në mbi ngarkesë që më aktivizuar hormoni stresit pastaj. Ushtrimet duhet më kombinu, ushtrimet e forcës me ato të qëndrueshmërisë. Kryesisht ushtrimet e qëndrueshmërisë janë domethënë ushtrimet aerobike ose ushtrimet kardiovaskulare si vrapi, orbitreki ose shkallorët ose diçka e ngjajshme. Dikush mirët edhe me crossfit ose gjen aktivitetin dikur del brapan, kështu për qef, që na i llogarisim ushtrimet e qëndrueshmërisë. Po njëjtën kohë du të mja bashkangjitë ushtrimet e forcës. Dallimi është se ushtrimet e qëndrueshmërisë ndoshta që aty për që aty djegin kalori ma tepër, po nuk shkrin vjamin, shkrin kalorit, që ti mundesh pastaj që ato kalori mi zavendësu me shujtën e radhës edhe kur gjos ki bo. Metabolizmi me ti njëjtë. Shumicën e raste. Mirë, po kur ngrisim pesha, trupi duhet me pojnu për me rikuperu domin që ti e ki bo gjatë ngritjes e peshave, edhe aty shpejtohet metabolizmi. Qëllimi është që trupi me fillu me dje kalori në 24 orë, jo vetëm 1 orë sa i min palestër. Tani, kur jemi të kjo djegja e kalorive, ne kur jemi fillestar, ndoshta mund tim bëjmë ato gabimet kur shkojmë në fitness, peshat nuk janë për humbje, do të thënë ngritja e peshave ose ushtrimi me pesha, janë ndikojnë në themi humbjen e peshës apo janë për diçka tjetër ato se ndoshta dim të bëjnë gabim. Ngritja peshave është kryesisht me u dok mirë, pra me ndërtu muskuj, me tonifiku trupin, që jo veç hajt me ranë peshë, po do mu dok mirë. Po thashtë ma herë kur ngrisim pesha, shpejtohet metabolizmi, që domethënë në fundit ti shpenzon kalori shumë më tepër gjatë ditës, domethënë je të shpenzu kalori shumë më shumë edhe kur nuk jem palestre, që aty domethënë triki. Mirë, po për me thonë më thjesht, ushtrimet me pesha, kur na ngrisim pesha i bëjmë për mu duk mirë. Kur bojmë ushtrimet kardiovaskulare i bëjmë për mu ndje mirë, e atër me ranë peshë edhe me hypen peshë e kena ushqimin që e hajmë.
Okej, aty do të ndalemi, po fillimisht edhe me që se jemi tek ushtrimet, edhe një pyetje edhe përmendet pra 3 herë në javë, fillimisht që të mos aktivizojmë hormonin e stresit. Po, kur ushtrojmë, do me thënë këto 3 herë në javë, kohë zgjatja e ushtrimeve sa duhet jetë? Kryesisht 20 minuta deri në 1 orë maksimum, varësisht prej personit cili nivel është. Sa ko ushtran, sa ko mirësh me aktivitet fizik, qysh je ushqy, sa ki flejt, sa je hidratun, gjitha këto du mirën parasysh, po kryesisht dhe 20 minuta, dhe 25 minuta një seancë ushtrime vështë, po hajde edhe më ushtrime që ndryshmëri deri në 1 orë duhet më ndalë. Se mas asaj vishë ti rrezikon me kalun mbi ngarkesë. Edhe ku të kalon mbi ngarkesë rregullohet edhe apetiti ty të leve ma të lodhen, kortizoli më i rriten, nuk o ndjesi e mirë, domethënë. Po, tani, shumë e rëndësishme që të bëjmë atë balancin, se këtë shkojmë në fitness, po e të pruha me ushqimin. Kjo shumë e rëndësishme. Çka në rekomandon trajner? Nuk ka aktivitet fizik që mund është me mujt kalorit e te për ta kur tjetë e pranë me kalori. Domethënë edhe me naj 3-6 orë në palestër ti, veç ka dëmtor. Domethënë është domosdoshmërisht me u ditë më ushqy si pas qëllimeve të individit. Se shkoj njërës edhe me utrash, shkoj me ndërtu muskoj, ose shkoj me faza, po duhesh më ushqy si pas qëllimeve tuja. Në këtë rast nëse qëllimi është me ranë pesh, ti duhesh gjithmonë më konë në deficit me kalori, po përveç që me asaj duhesh me kriju shprejit që nështë që me ditë që me hongër. Dhe më dhënë me nxesin, me diçka që ka vlerën biologjike ma të lartë, që futet trup ma shpejt, po kryesisht jo bru me sheqer. Që atë është regi, pastaj jo me ilon karbohidratet i onash, jo se është bërim primari energjis, po bru me sheqer jo, kryesisht, pastaj me ditë para palestrës që më ushqy me karbohidratet që ma komplekse, që rrinë ma gjatë, të më thonë edhe me i ndyrna, që nga dalsojnë tretin që të energjia është ma stabile, mas palestrës prap diçka që futet trup shpejt, du të mi hapë rëndësi proteines, dhe më thonë vërësisht femën, mashkull, qëllimet cilat janë, me regullu me gramazh, dhe më thonë proteine, mi hapë rëndësi proteines, më ushqy më rëndësi është më ushqy thjesht, më ushqy lirë, vez, mesh, kozgrek, peshk, tuna, sardina, disa burimet mirat proteines, dhe me nxez drejk dark me marë, mu siguru. Përmendet që kur jemi në dietë, do me thënë do njëherë dieta është duket e shtrenjtë, është e shtrenjtë, kur deli është, kur jenë shpinë është ma letë me majtë, po kur punon është më vështirë edhe të blerë diçka. është me të kjo apo... Jo, dush me pas një plan. Është shtrenjtë është përmendin të ushqy shëndetshëm? Kushton më ushqy shëndetshëm, fatkeqësisht është e vërtet kushton, po me dash më ushqy mirë duhet mi pregatit vetë. Aty ta ndihmon. Për me pregatit, për shto dush me pas një plan. Te ki planin kur ti mirësh me pregatitjen e ushqimit dhe kur e din shakim me marë. Kryesisht të përvoli me klientat mi, nuk i fus në për dieta, nuk ka nëjë specifik dietë ekstreme ose ku ta di une, përveç nëse është në për nëjë problem shëndetësor ose kështu, po kryesisht mundona mi u ndihmu atyve që ata me kriju shprehit shnosha, që ato shprehi majnë gjatë. Do më dhënë mi largu pije, që pije atyve kryesor me qenë uji, mësë marë kalori, do më dhënë prej të langta, edhe me largu sheqerin, brumin, me ditë që mongër me nxez drejt, mi kriju qëto shprehit, kur aj fokusohet të perimet, fokusohet të ushqimet me vlera ushqyse, aja fillon prej shportes, prej shoppingut, edhe kur aj ka kriju kafe në qajnë pa sheqer, nëse duhet na ju mëllëzus artificial, dikush se merë, po dhe më dhënë, në momenti që mësosh me pi kafe, për shamull pa sheqer, të napim shumë, 4-5, dhe më dhënë, ti automatikisht i ke eliminu një dost mirë sheqer, e kështu po dhe më dhënë, ma mirë i edukoj në mënyrën e të ushqyrit shëndetshëm, që ata me pastaj me vazhdu gjithë jetën dhe mojnë gjatë ata. Se sa mi fut me një dietë 7 ditë, 12 ditë, 21 ditë, e shkam me bu pas asaj. Po, pasaj me dhe është reziku dhe ti kthejmë prapë dhe ato kilogram që kemi të bërë mund t'i heqim. Po, Burim, është e rëndësishme edhe një pyetje që bëhet shumë shpesh është para se të shkojmë palestër. Duhet të ushqehemi ose sa orë ose para palestrës duhet të ham, çka duhet të ham, a duhet të jetë një ushqim më i lehtë apo një ushqim më kalorik, dhe pasi ushtrimeve zakonisht e ndjejmë atë nevojën për me hangër diçka sepse shpenzojmë energji. Çka duhet bëjmë kujdes sepse
ndoshta pas ushtrimeve dita teprojmë pak. Po pra, ushqimi para dhe pas palestres ose para dhe pas aktiviteti fizik është shumë e rëndësishme. Nuk janë shujtat kryesore ditës tuaj, po janë shumë të rëndësishme. Para palestres na ushqemi për performancë. Domethënë ushqemi për performancë duhet me marrë disa karbohidrate që tash komplekse, që janë që qëndrojnë me ty më gjatë, mundesh me marrë një sasi të mirë të yndyrës, edhe kuptohet protein për rikuperim të muskujve. Ndërsa pas palestres, pas aktivitetit fizik, na ushqemi për rikuperim tash. Se kur ngrisim pesha, kryesisht i dëmtojnë fibrat muskulare. Edhe ato, na thojmë gjatë ushtrimit shkojnë një hap mrapa. Pastaj rikuperimi është 2 hapa para. Edhe dush mu marrë me pjesën e rikuperimit që prapë tash më jap rëndësi proteinës, në këtë rast tash yndyrën e lojmë jashtë, për shkak se ynyra vishan ngadalson futjen e lëndëve ushqyese. Tash shkojmë me proteinë me vlerë biologjike të lartë, vezët janë të mira për shembull për këtë rast, merr karbohidrate të shpejta që futen në trup me kthy energjinë e humbur gjatë aktivitetit fizik, të mos harru gjithmonë hidratimin para dhe pas edhe gjatë me marr edhe ujë. Që me qëndru i hidratun për mësme në ra performanca, po kryesisht para palestrës mundohë më ushqy për performancë, pas palestrës ushqemi për rikuperim, edhe masena gjatë ditës i plotësojmë vlerat ku i na met, varësisht tash për qëllimit individi sa ka me marrë protein, sa ka me marrë karbohidrat, sa ka me marrë yndyrë. Tani, nëse dëshirojmë të humbim pesh, edhe nëse dëshirojmë të krijojmë muskuj, çka duhet marrim më shumë? Përmendet shumë roli i proteinës, sidomos edhe kur bëjmë palestër. Nëse dëshirojmë të humbim pesh, duhet jetë doza më e lartë e proteinës se karbohidrateve, si funksionon? Nëse dojmë humbë pesh, na kryesisht fillim duhet me qenë në deficit kalorik. Deficit kalorik, kjo e rëndësishme. Dhe kur jemi te deficitit, ndalemi këtu. Çka do në kuptojmë deficit? Sa kalori për shembull duhet t'i marrim brenda ditës femrat dhe meshkujt në mënyrë që ta pastaj të dimë a jemi në deficit apo po e teprojmë? E mirës është në botën moderne ka shumë aplikacione që ta ndihmojmë nëse nuk dol me marr këshilla prej trejnerëve ose nutricistat ose dietolog ose dikush që është i dijshëm në këtë lami. Nuk preferohet me hi shumë minus me kalori, për shkak që nuk ndjehesh mirë, për gjitha ato që i përmendëm, po kryesisht për shembull nëse një trup i djeg 2000 kalori gjatë ditës, për qysh mi kalkulu ato të ardojnë që tash ka dhe aplikacione, po ka dhe disa shirfa që ti mundesh me qullu, e kryon asje, edhe tash ti thu, nëse trupi jam i djeg prafërsisht, po ma qëtë 2000 kalori, o diku 300, varësisht sa ki me humbë, diku 200-300, hajde maksimumi është 500 kalori ekstrem që kish aton me hin minus. Edhe pastaj me përcjell me mbikëqyr se si po hez. A duna me shtu, a duna mungu, ku duna mu fokusu ma shumë, e nëse ti gjatë kësaj kohës ki ngrit peshat, e proteina du të më konë ma e lartë se karbohidratet. Për shkak që proteina i lërën e aminoacidet, që ato dalë masin copat vogla dhe shkojnë rikuperojnë ato fibrat muskulare që hapen për mu kthyjen gjendin ku janë kone. Vetëm ja mundësi që muskujt më rrit, është njerë më dëmtu, pastaj gjatë rikuperimit ato përveç që marrin vetëm do të bojnë tonifikohen, dokesh ma bukur. Ndërsa për me shtu pesh është e kundërta, duhet plus me kalori. Plus me kalori. Tek proteina, tani të flasim, pra kur jemi të konsumimi i proteinave, gjejmë tek mishi i bardh, tek vezët, përmendet shumë vlera e saj kur bëjmë fitness, po mund ta teprojmë edhe me proteina, si duhet veprojmë në raport me to që kemi t'i bëjmë mirë vetës, jo dëmin. Këtu tash proteina është e mirë edhe tash unë pja teproj, po marrë ma shumë sa që duhet, po një gram protein është diku 4 kalori. Në më thonë ti, prapa nuk është 0 kalori, do mund ti mundesh me një plus me kalori, të e tepru edhe me protein. Po, duhet mu siguru që merë protein cilësore, kryesisht proteine kompletune që i ka gjitha aminoacidet, esenciale dhe jo esenciale, pra ato që i prodhon trupi, sintetizon trupi, edhe ato që nuk i prodhon trupi, që na detyrohem t'i marrin prej jashtëmit. Që gjindën e përshime, veza, llogaritë proteine plot, mishi, viçit, pulës,
qurë mishi llogaritet si proteine kompletune, peshku, qoftë sardina, qoftë tuna, këto janë proteine, soja është proteine kompletune, dhe ka shumë domethënë burimet proteinave që janë proteinat pluhun si whey proteina, janë të lehta me shtu me sasinë e proteinës, se ndonjëherë me ushqim është pak më zor mi plotësu, pra po thon varësisht prej qëllimeve të individit sa ka më marr, po është më rëndësi me marr proteinë cilësore, me marr që i ka të gjitha aminoacidet. Këto proteinat pluhur me qese i përmendet, po i shohim që po përdorim mjaft shumë tani, sidomos ata që prefrekuentojnë fitnessin, pra palestran, janë të sigurta, duhet bëjmë kujdes edhe te këto? Duhet bëjmë kujdes, kur doni me investu në suplemente, qoftë një protein pluhun ose një produkt tjetër, vitamin, mineral, elektrolite, cila do që janë, duhet më konsultu me trajnerët e palestres, duhet më konsultu me dikën që ka një ori, për shkak që ka brende shumë. Edhe unë isha thonë duhet më besu brendeve pak ma të besueshme, brendeve ma globale, që janë në treg që ka një kohë, që janë dëshmune, që produktet e tyre janë ato që shkruajnë në letër. Për ndryshe, është kur ty të vy një vakt me proteini shpejt, qoftë me mëngjes që për shkak se prej darkës deri sa i zgju nuk kemi marrë landur shqyse dhe ti don me dërprej ata gjerim, mund është me një protein shake për shkak që futet trup më shpejt se sa një copë mish, ose me njerë pas palestres, e merr një protein shake që futet trup shpejt dhe ty ta kryen punën. Fillon me liru aminoacidet sa ma shpejta, atër po hinë në punë, po unë isha thonë që domethënë është sasia kryesore proteinës duhet me ardhë prej ushqimit vërtet. Prej ushqimit vërtet. Tani burim edhe tek ushqimet, nëse dëshirojmë pra të humbim peshë, na intereson tek ato pajisjet që janë tek ushtrimet kardio, kemi bicikletën, kemi trakën, kemi shkallët, apo cila djeg më shumë kalori? Më rëndësi është me u bo, për shembull në shkallë ka dallim intensiteti, nëse bën me intensitet ulët apo intensitet lartë. Unë që thonë domethënë me në vertikal me ngrit, incline që thojmë, me ngrit edhe shpejtësia 3 deri në 5, 20 deri në 30 minuta duhet me mjaftu për më konë gjatë ditës. Pastaj na kemi edhe mjetin kryesor që është esja gjatë ditës. Diku 6.000, 8.000, 10.000 hapa varsisht prej qëllimeve kështu, që na e nënvlerësojmë hecin, që një hec që përqef me dalë me shoqëri kështu, edhe ajo të ndihmon shumë, ta ndihmon deficitin që se i hargjon disa kalori tepërta që ti i ki marrë. Shkallorja është e mirë, pastaj është pak ma monimshme, po është ma mirë, po edhe orbitreki, po unë e preferoj shëritin incline mjafton. Edhe ecje gjatë ditës kur është mundësia. Kur dëshiroj me humbë peshë, ta përdorim ecjen me pjertësi më e mira. Pa u majtë. Pa u majtë, okej. Pse pa u majtë? Dikon me njëherë? Po, dikon, po. Najherë i qesim për me matë pulsin ku e kina, sa na ka shku që me monitoru, se dhe shumë rëndësi, mës me te kalu, mës me shti zemrë më pojnu, ma shumë se diku 80-85%, edhe ajo është shumë rëndësi, për shkak që mos me tonë të lodhen ma vonë. Edhe tani, tek moshat, duhet jemi të kujdesshëm edhe varësisht pra edhe personat të cilët janë më në mosh duhet tjetë... Në mosh, mbi mosh, po për shembull personat që se kanë rripje kurin, shumë lehtë mujnë mja pasherin, domethënë palestres, për shkak që nyjet nuk i kanë, domethënë të forcune sa duhet se nuk e kanë rripje kurin, ose dikush që është më në mosh nuk i ka mo nyjet e forta sa i ka pas kur qenë më i ri, duhet me pas kujdes, domethënë më shumë janë ushtrime që i lejohen mi ndoshta ulët edhe shtrit sa ka përderisa nuk sakrifikohet forma aty të lejohet me bo një peshë edhe me dalë pra pikë komforit, një peshë që të nxerr pra pikë komforit 8 deri në 12 përsëritje, nëse flasim për hipertrofi, për ndërtim të muskuleve, po kisha thonë domethënë mos me rreziku me disa ushtrime që mujnë më bo në kom ose kështu ulët të marrim këshilla profesionale që ajo është shumë rëndësi, po ajo është më rëndësi me ta mbikëqyrë dikush paktën fillimet e tuaja me ta mbikëqyrë se që aty domethënë merr edhe lëndimet edhe paktën lëndimet që ti ulëndove dhe tash ato vinë të boka dalë dhe ti ma vonë tu valla unë muka kam një dhimbje të kraj po i di kam ka. Prandaj shumë me rëndësi që të kemi pas të burim. Faleminderit shumë për gjitha këto informacione dhe këshilla. Suksese në punën tënde. Faleminderit shumë. Shohim se çfarë